Për shëndetin njerëz, mirë se vini prapë në video në tjetër, s'po guxoj me fol më të madhe se Magi o Flejt. Kena mi abu një prank Magit, kjo është Denisa Bojniku, kushërina jam. Kena mi abu një prank Magit, kishë unë këmë bu ndeshi, jam të shku me shu shën tem vlerën në Brezovicë, dhe tani vlera këmë e thirë Magi me thonë kena bu ndeshi, bla bla bla, edhe këmë e pas shumë surpriza, shumë drama. Krejnë më kanë thonë mësë me bu këtë prank, po nuk po ta qore pa e bu, që të javim të menua mi abu ajo. Okej, okay, ndi që ne prejnë kënë vazhdem. Për ndryshe, se arrova, për ndryshe, Denisa ka me mnimu me kamerë edhe me nejtë me magjen, pa ka shumë me abu matë madhe, edhe qështu. E kena që magjen, që tash po vjen magjen, që këtë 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 aty. Që po vërë këtë amshë këtë këtë. Okej. O që më në mali mua? Po... Mag! Oj, mag! Ha? E që mëj? O, ubra. Që më në ura për në të të të. O, shu... E, atë ku i kam syza, bre? Syzat? Po, dhe se që me vëzit. Që me kaj të shku? Po, brëzori, në lirëm të atë zovat, ja? Jo, nuk e të gjërë që kom pao. E, shku të shku. Nuk i thaj, për shakë të në në lejde. Ja, pës... Vëllam një kise, dje, diçka së më bëjke, kë ujën diçka ma delë, kënë asë diçka, së është është mirës. A përshë të fëllja se për njësë, sa u po ura, bre? Ura? Në 94-3, sa kemë njësë. Edhe pak, vishën të pri vlerën më vlogate, e... Në vlerën më? A? Në vlerën më? Për kalduam e që dyja që këtë lomë për da e klasë sa më qumë. Oh my god. Ej, a shimi për asë të për njësë, a? Harë. Pa e përshkoj për vizë kellën... Kellën. Kellën në të zë jetë pa komë. Harë vizë për njësë në për janë anëzë për dhujte. Që Hej! Lef, lef, lef. Somebody slap me. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. Që? Mi si përta... Që dhe shtë? Më qikë, si më konë të më të... Që në aftë? Edhe qëtash kena me thirë Margaritën edhe me tranë në krejtë. Do me thonë, e bëllë gjina për mjenë. Nuk o për me kirë, kjo për me kajtë. Jo, jo. Tash për thirë o Margaritën. Qëtash ka orë momenti kena me thirë Margaritën. Nuk ka gëllë një farë stresi edhe mu. Kena me tranë në krejtë, qëtash kena me shu dhe në WhatsApp për një fotografi që do këtë komplet krejtë si kërë jam, i thome vleras... Që kjo është fatë të janë? Që kjo dhe më thënë që do këtë krejtë si kërë jam. Që e kom gjenë internet, të këshyru me. A po vazhdojna? Po, thërë manken. Kam për tranë në krejtë, offset. Sara, mi thënë që të po të shkujnë WhatsApp. Një zhollë e qëllë të mbrirë. Alo? Alo, Magi. A po mnin? Po, që po? Gjera janë. Po, për di sa një më të zonën, që ka vlerë, që po? A din që e kena lionë sot me Spartën me shku në Brezovicë? Po. Edhe... unë e më kone ledhë, e Sparta jo edhe tash... Sparta që shri gramë në kjerët, edhe i shkon rruga rëshit edhe kena bo në ndeshje. Po. Edhe... unë e më kone ledhë, e Sparta jo edhe tash... Sparta që shri gramë në kjerët, edhe i shkon rruga rëshit edhe kena bo në ndeshje. Ku Sparta? Sparta është në spital, jena... Po, Sparta është në spital, po nuk është mirë, edhe mos i kallëzo kërkujna njere, se mi e kumë thamës me lejmë në kërkën. A, është mirë? Nuk...
nuk e di se që tash dhe pak thami e ki ju kalzoj. A më nuk jene? Po jena në spital që to. Nëse në spital jene? O që to rrugës për këse nuk e di as vetë. Mag mos i kalzo kërkujna njere, please, e thira Vanesën pos ma qelke. Nuk e di se... O kena rëshit edhe jena dolë për rrugës anë e... Nuk e di ma... Qëta është shkruj edhe në WhatsApp se si më të mujt. Sparta është ma keqë, unë jim lëndu pak, po jo sa Sparta. A të tiri për magma sa nej? Hajt, shkuj në WhatsApp qëta është. Hajtu. O, së të ljotë më ka ndollë. Nali, më argani, prit, ama, falj me vlerën. Këtëra pëtë? Oj, Margarit, qysh? Ju ka rëshirë. E qysh është qalbo? Sparta, Samir, kja ka pështu kur vrapë, jo shumë Sparta. E ku janë shumë, ku janë? Së më ishtë asë në ku të kesh me ty. Magë. Qo të thonë? Të shkuj shonja në shtu pa ledhja. Qa mi dhonë? Thuj, për të më thuj vish 5 minuta, ku jene? Thuj, o shumë keq jo me dhonë. Thuj, bëja tragedi. O shumë keq. Jam edhe, o në kështë së pëtime shkru, nëmë. Këtë i këtë e dëshmë në mëjtë. O shëtë, për shijet? Dhe që le. Apo shijet a? Hajt, apo të një edhe ju mi ditë ose? Që e është ashtë fotografin? Ta dhe për shumë akë në kohë. Që shë shijeti. Thuj, më t'gabëm i ka të zumëm i të bovit një harë se... Mos... I veç kur të më dhirë, sa sa da se din këtë prajnë kërkur se dhe heq. Që. Kalëzë e aktinë, në kretë starti shë. Shit. Ko e Sparta? Gjëna. Në mushtë. Të e që një fërë të në cijetë. Pasha zotin, e di sigurt. Së të vrejtë, bre. Prejtë bëjtë asët pak i jetë. E di sigurt që kam abu në i prank të flesh në stilë. Në i më stanë me mija, di që a sigurt, vishë e meritoj. O, që në mërë kukë. Edhe... Ko e Sparta? Edhe, as vëlloni nuk ka kërë. Thuj në spital, thuj... E ta mor mjek, thuj se di asën. Një sallë e kanë që. Një sallë. Që pëm fulli nga shria. Se ju morë dy më holla manak. Po thuj... A një pritëm që jena dy më holla manak. Tja, po që dy më holla. Me lunë dhe të bëjtë. A o gjo. O thërë në i kanë. Thuj, s'po dhjeta, po pështën, thuj që për 5 minutat më thamë një ku dalim të lemë rojnë. Jo, nështë ashtë tiri babin, ku jemë në e kena. Jo, dëna me tiri babin. O, jo, thuj. Një ku sa që e në kasë, së të thuj. Thuj, prit, vësa s'ka dalim. Morde qysh. Po thuj ma shpejnë të zëtë. Na, me të qojnë e ma gjitë u kajtë. Ja që kësë shkanë. Muzi që mëri muaj, në këse në zërë toni një muaj. Oh my god, there are people like this. A që është bez, në dhe më një në të. O, asë në shumë në një. Më në pajtë. Dhe dhe vëtëso, dhe vëtëso së dolli. Qështë e kam kutë. O qartë prej. Ti është kërë kutë rënë. Ma, që të më. Kret bre, më të fajnë me kërkën të luna. Të zgjina dhe ata dhuj. Që 5 minuta e kina mojtë, që dhe vidam që e shumë së gati më shtinë me bonë. O, zët. O, bre, dita e te po te, bëga mirë jo. Thuj vlerës të erë, vajti ma shpejt. Thuj, hajë thuj se... Që ta është të lajmëraj për pak. O, sërët, ma shpejt, mëre. Ama në mëmen. Mos ta një mre, mag. Pitet Margarita gotë bre, there, vetë, që këtheja o qanina në të shuinë dhe këta. Na. Qyus bre, edhe... Kira.
Pia da ui. Margarida për vjenë gjina bëllë, po për ujtë të. Ka në rafë mojnë magë, të ashtë. Please, mos më për nej prej. Magë që të në aktore, i ki i të ashtë dy. Kuj të vjë në aktore që kuj kjeri... Vish pak të... Që, Denizën dhe Lerën, se më ka u pak orientinë. Edhe në kam qenë shumë emocionuar. Se ka shqitë shumë kërë. Për ndryshe, më një me nabu follow në Instagram, Sporta Pojniku, Margarita Pojniku, Denisa Pojniku dhe Vlera Lokaj. Për ndryshe, për ma shumë pranks, më s'ka për ma po prankin me mi. Që për posh? Subscribe! Pasha zotit që s'lis, që kjo video, shkum pështë.